Barbotën. Mirë se erdhët në këtë emision të bukur zëri shqiptarëve për të gjithë shqiptarët. Dua ta filloj emisionin e sotëm me fjalët e bukura. Gëzuar Kosovë, gëzuar shqiptarë në Barbotën, gëzuar të gjithëve dhe mirë se erdhët në Radion Dritare Shqip, që për të gjithë shqiptarët sot kjo dritare është e hapur për të festuar së bashku festën e madhe të pavarësisë të Kosovës. Është kënaqësi, është krenari për mua që të jem në këtë dritare për gjithë shqiptarët kudo në botë. Përshëndes shqiptarët në Preshevë, në Kosovë, në Shqipëri, në Maqedoninë e Veriut, në Malezi, në Çamëri, në Europë, në Amerikë, në Kanada. Mirë se erdhët të gjithë në këtë dritare të shqiptarëve, në radio, televizionin, dritare Shqip. Faleminderit të gjithëve. Radio Dritare Shqip, emisioni Zëri Shqiptar, dhe mirë se erdhët të gjithë. Yeah.
Falemnderit Miranda Kulani për këto këngë të bukra, kaq patriotike, që na solle sot në emisionin e sotëm. Krenari, vlerësim për mbar shqiptarin. Të dashur shqiptar, të dashur miq, të dashur dëgjues, të dashur bashkëdhetar në mbar botën. Sot vërtet jam në një ditë të madhe, në një ditë ndryshe nga ato të tjerat. Sot është një festë e madhe për mbar shqiptarin. Për para se të bëj prezantimin e emisionit ti, do të lexoj ato mesazhet më të bukura që më kanë ardhur në life-in tim, që më bëjnë krenare, që jam shqiptare. Zoti Vesel Boletini, mirëmbrëma Vesel dhe mirë se erdhe. Esat Mysliu, mirëmbrëma Esat, ai na shkruan nga Shkupi, përshëndetje Shkupi, jemi të gjithë në fest. Esat Mysliu na shkruan, gërzuar pavarësinë e Kosovës, gjithë shqiptarve kudo që janë. Faleminderit Esat dhe mirë se erdhët shqiptar nga mbar shqiptaria. Maksim Sota, mirëmbrëma Maksim dhe mirë se erdhe. Në këtë emision të bukur, në zërin e shqiptarve, në dritare shqip. Agi Mameti, mirëmbrëma Agim dhe mirë se erdhe. Mirë se erdhë të gjithë dardan në këtë emision të bukur. Artan Berisha, mirëmbrëma, gëzuar, mirë se erdhe ti, sa herë fletë na gëzon zemra. Falemderit Artan, je mrekullueshëm, ai na shkruan nga Prizreni, përshëndetje Prizreni, përshëndetje dardan. Qemal Selmani, mirëmbrëma, gëzuar për shumë vite, gëzuar Qemal dhe mirë se erdhe. Një tjetër mesazh nga Artan Berisha. Ja vlen për ty çdo gjë. Emisioni të dëgjohet, fjalët e tua të arta. Faleminderit i nderuar. Agim Ameti, gëzuar Agim dhe mirë se erdhe. Qemal Selmani na ka dërguar një shqiponj, krenari, shqiponja është shenja e flamurit ton kombëtar. Idriz Mehmeti, gëzuar Idriz. Lorenc Kaci, mirëmbrëma Lorenc. Eliana Bruci, gëzuar Kosovë, suksese në emision, gëzuar Eliana, gëzuar Tiran, mirë se erdhët shqiptar. Toni Kabashi, mirëmbrëma Ema, mirëmbrëma Toni. Toni na shkruan nga Gjermania, mirëmbrëma shqiptar në Gjermani dhe mirë se erdhët. Qermal Selmani, gëzuar Kosovë pavarësin, gëzuar. Veseli, urime, falemderit, Naim Bardoshi, gëzuar pavarësin Kosovë, gëzuar inderuar, dhe mirë se erdhe në këte emision të bukur të shqiptarve. Toni Kabashi shkruan, shpërndani këte emision të bukur të shqiponjave, ju falenderoj të gjithë mund të shpërndani në messengerin e shokve tuaj se sheret jam blokuar, mund të dërgoni të gjithë miqve tuaj që duan të festojnë me ne sot së bashku. Në radio televizionin e vogël dritare shqip të psikologe Ema Brucit, por edhe për të gjithë ata që dëshirojnë të festojnë me këngën e bukur patriotike, shqiptare të Kosovës, me këngët e Veriut, por edhe me këngët e Dibrës. Sot është surprizë për mua, një këngëtare e madhe do të na këndoj live. Vangjel Kodra na ka dërguar flamur, mirë se erdhe Vangjel, përshëndetje Peqini, Artan Berisha, na kënaqe zëmërën si gjithmonë nderuar Ema, falemderit Artan, Raimonda Kambreri, mirëmbrëma zëmër, mirëmbrëma Miranda, mirëmbrëma Raimonda, një tjetër këngëtare na shkruan nga Athina, përshëndetje shqiptar të Athinës, një këngëtare brillante na thot Raimonda, shumë e sakt Raimonda, një zë i mrekullueshëm. Shaqir Shaqiri, përshëndetje nga Franca.
Wow, përshëndetje Franca, përshëndetje Shqiptar në Francë. Teuta Tenolli na shkruan, gëzuar, gëzuar Teuta, është këngëtarja ime zëri i radios time. Përshëndetje Teuta nga Tirana. U këshin Peja, mirë mbrëma e nderuar, mirë mbrëma u këshin dhe mirë se erdhe. Besmir Besmiri, urime festën e pavarësisë. Faleminderit Besmir dhe mirë se erdhe. Zoti Vangjel Kodra, i mrekullueshëm si gjithmonë, urime Dardania për 14 vjetorin e pavarësisë. Në 17 shkurt, një ditë e shënuar për gjithë hapësirën shqiptare, urime Dardan, u bëfsh një Shqipëri e madhe. Faleminderit Vangjela, na e ka dërguar flamuj të pafundëm. Një tjetër mesazh nga Agi Mameti, përshëndetje nga Finlanda. Wow, përshëndetje shqiptar në Finlandë. Faleminderit, Ema, zëmra tu gëzov, gëzuar pavarësinë e Kosovës, gëzuar Agim, faleminderit. Pastërtia e shoqërisë, mirë mbrëma yje, mirë mbrëma dhe mirë se erdhët. E nuk mund të mungonte Vito Dauti nga Tirana. Mirë mbrëma zonja psikologe, mirë se të gjetëm, gëzuar festën e Kosovës. Mbretresh që sa të jetë Kosova dhe Shqipëria. Faleminderit Vito, me ti e Halimi, mirë mbrëma Ema, gëzuar gjithë shqiptarve, përshëndetje nga Gjilani. Përshëndetje Gjilani. Një tjetër mesazh, Datlan Sykja, mirë mbrëma psikologe Ema Bruci, pavarësinë e Kosovës. Faleminderit Datlan. Toni Kabashi, shpërndani sa më shumë. Faleminderit Toni. Valentina Qoraj, mirë mbrëma e dashur Ema, gëzuar pavarësinë, vëllezërve tanë kosovar, gëzuar, gëzuar e dashur. Selmani, Selman Qerkin, zonja Ema, gëzuar, gëzuar Selman, gëzuar dhe mirë se erdhe. Kemi një telefonat nga Toni, Toni do të na presësh pak sa të bëjmë prezantimin e parë, do jesh dëgjues i parë që do futesh në emision. Isam Ajdari, gëzuar pavarësin nga Kosova, gëzuar Dardani, gëzuar Isen, Isak Rambuja, përshëndetje Ema, përshëndetje, Gjavit Zekaj, gëzuar nga Gjermania, përshëndetje shqiptar të Gjermanis, u këshin Peja, gëzuar, gëzuar nga Gjermania pavarësin, gëzuar të gjithve, jeni të mrekullueshëm, të dashur dëgjues, të dashur shqiptar në mbar botën. Është kënaqësi për mua që sot të prezantoj këtë emision të bukur për mbar shqiptarin. Jam krenare, do ta thosha me zë të lartë, që jam shqiptare. Emisioni sotëm, të dashur dëgjues, të dashur miq, do të ketë për temë gëzuar festën, gëzuar Kosovë, gëzuar pavarësinë. Në këtë emision të bukur, do të thosha se 17 shkurt, 2008, Kosova, shteti më i ri në Europë, shpalli pavarësinë nga Serbia, duke u bërë shteti sovran me institucionet pavarura, me dhe simbole unike shtetërore në Ballkanin perëndimor. Të ftuar në emisionin e sotëm do të kem Miranda Kullanin, një zë i mrekullueshëm, një zë, një vajzë dibrane, përshëndetje Dibra, por e bashkëshortin nga Ferizaj, një kombinimi Dibrës me Kosovën sot për emisionin e sotëm. Ajo ka lindur në Dibër dhe që 6 vjeç është transferuar në qytetin e Burelit, ku ka filluar shkollën fillore dhe 8 vjeçaren. Është regjistruar për violin, është një violiniste prej 8 vitesh. Më pas vazhdon liceu në Durrës për kanto, dhe më vonë ajo ishte një nga zërat më të rrallë që krahasohej me zërin e të madhes Nexhmie Pagarusha. Emërohet si profesioniste në zonën e pikërisht në qytetin e Burelit, për të kënduar. Për 2 vjet ajo punon aty si profesioniste dhe më vonë transferohet si mësuese në fshat për shkak se vajza këndonte bukur dhe siç ishte në atë kohë për probleme politike, largohet nga qyteti, vazhdon të punoj arsimtare. E më vonë ajo merr rrugën e Kurbetit,
ku këndon këngë patriotike, këngë shqiptare, këngë të Kosovës, prej 10 vjetësh këndon në Zvicër, edhe në Skandinavi. Pra, një vajzë, një talent i rrallë i muzikës dhe i të kënduarit shqip. Emisioni sotëm do të ndiqet live të dashur dëgjues, të dashur miq, në Radio Dritare Shqip, në faqen e psikologe e Mabrucit prej 11 vjetësh, në faqen e psikologes ku jemi edhe sot, që është bërë dhe live-i, si dhe në kanalin zyrtar të YouTube-it Dritare Shqip. Mirë se erdhët shqiptar, ky emision u realizua nga psikologe, moderatore, Ema Bruci, ajo flet nga studioja e saj në Tiranë, në kryeqytetin e mbarë shqiptarisë. Emisioni Zëri i Shqiptarve më bën krenare që jam shqiptare. Ai me zërin e tij ka shkuar ku flitet shqip e këndohet shqip. Në Preshev, Prishtinë, Pejë, Suarek, Prizren, Kaçanik, Rravec, Shkup, Çamri, Gjakov, Tiranë, Has, Durrës, Tropoj, Mirdit, Dibër, Puk, Përmet, Amerikë, Suedi, Austri, Angli, Itali, Athinë, Gjermani. Mirë se erdhët shqiptarët. Ju pres me kënaqësi në këtë dritare të bukur ku flitet dhe këndohet shqip. Të dashur miq, të dashur bashkëvetar, do të lexoj dhe me zotin Shefqet Halimi, mirëmbrëma dhe gëzuar Kosovë. Dhe ju përshëndes nga Gjilani, përshëndetje Gjilani, zonja Ibajete Shazivari Ameti, përshëndetje Iba, përshëndetje Ema, gëzuar Dardani e Shqipëri, Iba na shkruan nga Austria, përshëndetje Vjena, i paharuar gjaku i të rëmbëve të çlirimit të Kosovës, qofshin të paharuar në zemrat dëshmorët e Kosovës, faleminderit Vito, fjalë të bukura të vërtet, përshëndetje të pafund me përmbar Shqiptarit. Të dashur dëgjues, të dashur miq të këtij emisioni të bukur të shqiptarëve. Në para se të filloj emisionin e sotëm për të gjithë shqiptarët, unë do t'ju bëj një surprizë. Kam thirrur një mikun tim, një historian i mrekullueshëm, ai do të vi me zërin e tij, është nga Kosova, por që banon në diaspor e në Belgjikë. Zahir. Më falni pak. Derisa këtë mik ta bëjmë pjesë të emisionit, do t'ju përshëndesim me një këngë tjetër të bukur, me zërin e mrekullueshëm të Mirandës. Dëgjim të këngën. Përshëndetje i nderuar. Në këto momente kemi një ca të ulur pra kushtin se kisha për me muzikë që të përshëndes të gjithë shqiptarët. Faleminderit të nderuar që pranove ftesën të ishe pjesë e këtij emisioni të bukur të kësaj feste të madhe të mbarë shqiptarëve. Mirë se erdhët. Po, sot kemi një ditë të madhe për mbarë shqiptarinë, do thosha. Po, është e vërtet, sot është 14 vjetori i shpalljes pavarësisë Kosovës, po? Që ishte një rrugëtim të jetë i gjatë, edhe dëshëroj që në ratë partë ju falenderoj juve, gjithashtu në një emision të shkëlqyeshëm për bashkë shqiptarët, kudo që jetoj. Po? Gjithashtu
urime edhe pavarësinë e Kosovës, edhe të gjitha ata breza të cilët kanë bërë shumë që kjo ditë të kurorëzohet dhe Kosova të jetë shteti më i ri në Ballkan, në Evropë dhe një shtet që po shpresojmë ardhmë në hap të jetë modern dhe edhe modern edhe që vetë. Të falemderit shumë për fjalët e bukra që solle sot në emision. Unë desha ta nisja e nderuar që në fillimet e para, pikërisht atë moment kur u shpallë pavarësia. A keni qënë në Kosovë atë ditë kur u shpallë pavarësia? Jo, unë desha që shkurë të zi përshkruj historikun e në gjarë dhe... Po, alo? Patëm një ndërprerje. Alo? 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 Po, patëm një ndërprerje të vogël, nuk ka problem, po? Jem keq. Thash, Kosova kishte një situatë të jetë rëndë, qatë kohës okupimit serbë dhe shkëndijat e para të lëvizjes kombëtare ndodhen nga studentët e Kosovës në vitin 81 dhe deri në vitin 89 kur Serbia me thonë me tanë se mori autonominë e Kosovës. Pa. Pas vitit 89 kur ishte një gjendje të rëndë, për herë të parë u kriju edhe pluralizmi politik edhe në Kosovë lindi një forcë politike, ishte lidhja demokratike e Kosovës që u formu me 23 vjetëtore, e cila ishte edhe artikuluse e kërkesave të shqiptarve. Njëkosisht, ndodhi edhe faktori ndërkombëtar sensibilizohej, sidomos në shtetet e bashkuarat Amerikës, edhe Ibrahim Rugova, si kryetar i Kosovës, filloi ta legitimoj atë në çështjet ndërkombëtare, po të bëhet i pranueshëm edhe për shqiptarët deri në vitin 89. Faktikisht gjatë kësaj periudhe ndodhen situata të tjera të rënda dhe të dhimbshme. Është patëm përsëri një ndërprerje të vogël, nuk e di pse. Për para se sa të bëhet pjesë zotria, unë do të ledzoja mesajet e tjera që më kanë ardhur. Rilind Berisha, për shëndetje dhe respekte, për shëndetje i deruar, a i nashkruan nga Prishtina, për shëndetje Prishtina, kënaqësi Avni Ademaj, për shëndetje Ema, urime, ditës së shpalljes pavarësis, gjithë komit shqiptar urime, jenë një nkon e gjithë digjuesve të tua. Respekt, për shëndetje Avni, është një tjetër miku imi, a i na shkruan nga Prizreni, për shëndetje Prizreni, Daklani na shkruan, për shëndetje, bëjnë për shëndetje digjusit mes njëri tjetrit, Raimonda, digjoni një artiste të madhe, një brilante të mrekullushme, je shumë sakte dashur, Zoti Vangjel Kodra, shqiptarët, për hapin sa më shumë në Radio Ndritare Shqip, që të ndiqet ky emision i bukur i moderatores së mrekullueshme Ema Bruci dhe psikologes së përkryer. Faleminderit të nderuar për fjalët e bukura që shkruan vazhdimisht. Eliana Bruci, përshëndetje psikologja me bukur. Faleminderit zëmër. Isak Rambuja, urime për emisionin. Mirë se erdhe Isak. Toni Kabashi, si yll po dukesh moderatore, falemderit Toni, respekt pa fund. Vangjel Kodra, gëzuar miqtë e mi të nderuar, këtë ditë të shënuar të mbarë shqiptariz, gëzuar 17 shkurtin 2008, të falenderoj nderuar. Vasilika, nuk mund të mungon të Vasilika Shagla, ajo na shkruan mirë mbrëma, urime Ema për pavarësin, urime Vasilika na shkruan nga Londra, mirë mbrëma Londra, mirë mbrëma të gjithë shqiptarve në Londër. Në këto momente kemi një telefonat, derisa dhe një herë do të mundohem të abit ftuar në pjesë. Mirë mbrëma Toni! Alo? Te u... Alo?
Po, Toni, mirë mbrëma dhe mirë se erdhe. Nëse mund të vazhdojmë atë po ishim apo jeni ndihmë me dikant tjetër, nuk di. I nderuar, Jam Irakip gëzon, nuk e di përse patë një ndërhyrje, megjithatë jemi përsëri live. Po. Atëre ishim te një situatë kur në Kosovë ndodhin gjëra të rënda dhe shihej se gjithsesi duhet një organizim më vital, fal edhe bashkësisë ndërkombëtare dhe në Kosovë për herë të parë doli ushtria shërbimtare. Po, nuk e di pse zotria ka ndërprerje për të ardhur keq, sepse është një nga historianët më të mirë, do thosha, të mbar kombit shqiptar, është një emër i madh i historisë, zoti do të ky zotri do të ketë shumë shpejt planet e tij të mëdha dhe shumë shpejt ne ta kemi në një nga ekspozitat më të bukura në Tiranë, ku do të premovoj foto nga lufta e Kosovës, nga kjo histori e me vërtet një ngjarje e madhe, e grave të dhunuara, foto reale të ngjarjeve të vërteta në Kosovë. Nuk e di pse pati vështirësi në internet dhe nuk arritëm dot. Alo, mirë mbrëma. Mirë mbrëma, mirë kesh për ndërprerjen, por nuk di. Nuk di Nga pse ndodhë ndërpritet, shërbimtare. pse po ndërpritet. Zoti Atere... Rakip, desha të bëj një pyetje që është më e rëndësishmja. Është një histori e bukur, një histori e dhimbshme, do thosha, por nuk ka fitore pa luftë. Edhe do ta thosha me zë të lartë. Ushtria çlirimtare e Kosovës ka qenë ajo që na ka bërë krenar të gjithëve. Në këtë ushtri çlirimtare, jo vetëm nga Kosova, djemtë të Kosovës erdhën nga mbar bota për të luftuar me armë në dorë kundër këtij pushtusi që do të na marrë tokat tona. Nuk jemi jemi të përballur shumë herë me këtë histori të tmerrshme të mbarë shqiptarisë, por edhe nga Shqipëria, edhe shqiptarë nga Maqedonia e Veriut, e deri nga Malizi. Është vërtet, ishte një mobilizim gjithë Total. shqiptar, po ishte edhe një diçka që rasti UÇK-s ishte i rasti vetëm në historinë botërore, ku Po. kishte më shumë ushtarë se sa që kishte armë. Është rasti vetëm që pa i organizu shteti dhe pa i tillë, duke u lajmëruar ushtarë vullnetarisht njerëzit, nga të gjitha viset shqiptare, nga të gjitha tokat shqiptare, edhe nga emigracioni gjithashtu. Me gjitha të gjitha këto kulmuan me rezultatin më të madh të 24 marsit të vitit 99, kur ushtrisë shqiptare ju bashkua edhe forca më e madhe në botë, pikërisht NATO, dhe sulmet e NATO-s për 72 ditë mbi artilerinë serbe ishin shembulli më solidar i bashkësisë ndërkombëtare së bashku me UÇK-n për të kurorëzuar çlirimin e Kosovës. Bravo. E pas kësaj periudhe ishte një situatë të jetë dhimshme. Unë gjatë kohës luftës pata rastin që pikrish nga vendi ngjarjes të jap informacione gjitha vjetëve zërit Amerikës, Evropës Lirë, Deutsche Welle, Radio France Internationale, gjitha këto. Por ishim prezent. Më vjen keq që ka ndërprerje, derisa të kemi përsëri në linjë, do të lexoj mesazhet që më kanë ardhur. Mimi Raçica, respekte i nderuar dhe mirë se erdhe në këtë emision të bukur të shqiptarëve. Arben Godeni, mirëmbrëma dhe respekte, mirëmbrëma Arben dhe mirë se erdhe nga Fush Kosova. Përshëndetje Fush Kosova. Nisit Gashi, përshëndesje dëgjuesve të radios, urime për pestën e pavarësisë. Faleminderit i nderuar dhe mirë se erdhe. Daklani thot, respekte psikologe Ema,
je njësh, respekte për të gjithë ju. Faleminderit Daklan, Daklani nga Austria, përshëndetje Vienna, përshëndetje të gjithëve. Bruna Kamberi, respekte mirë mbrëma, mundet këngën e Ilir Shaqirit, marshi i të falenderojë, të kuptojë dashur, po është shumë e vështirë se kënga Ilir Shaqirit, jo çdo këngë vendoset në radio, sepse të blokon YouTube-i, edhe këtë e dinë të gjithë, kështu që nuk e kemi mundësinë. Po sot do ta këndoj një këngëtare live, ajo do jetë Miranda Kullani, e cila do vi me zërin e saj live për të gjithë dëgjuesit. Faleminderit dhe respekt. Do kemi mundësi që do ta mundohemi ta bëjmë edhe Ilir Shaqiri, këtë këngëtar do ta bëjmë pjesë të emisioneve të mia në zërin e shqiptarëve. Të falenderoj e nderuar. Mensur Avniu na shkruan mirëmbrëma dhe përshëndetje nga Zagrepi, përshëndetje i nderuar, profesoresh, psikologe, moderatore Ema Bruci dhe të gjithë popullit shqiptar kudo në trojet etnike. Përshëndesim ushtrinë çlirimtare të Kosovës, faleminderit i nderuar pavarësinë e Kosovës, presidentin Hathim Thaçi, faleminderit, faleminderit të gjithëve dhe Kadri Veselin, të falenderoj, përshëndesim të gjithë, përshëndesim, pa fund. Barda Osmani, mirëmbrëma Ema Bruci, mirëmbrëma Shqipe, kudo që jeni, përshëndetje, mirëmbrëma Kosovë, mirëmbrëma Dardani, gëzuar festën, gëzuar Barda, një poete talentuara në shkruan nga Durrësi, mirëmbrëma të gjithëve. Ju falenderoj që të gjithë jeni pranë këtij emisioni. Prend Semani, përshëndetje Ema nga nga Dortmundi, përshëndetje shqiptar në Gjermani, përshëndetje të gjithëve. Unë do t'i thosha profesorit të falenderoj nga zemra, po ishte e pamundur që të mund të vazhdonte na tregoj, ai ishte një nga korrespondentët më të fort dhe një nga mbështetësit më të mrekullueshëm, do thosha, të mbarë shqiptarëve. Në këto momente do të bëj pjesë të emisionit të dashur miq, këngëtaren time, atë që kam të ftuar në emisionin e sotëm. Mirëmbrëma, Miranda, është kënaqësi që të kem në emisionin tim, faleminderit. Gjithashtu edhe për mua. Pak largoje. Në radhë të parë një herë, të uroj suksese. Po. Gjithashtu urojm të gjithë shqiptarëve gëzuar festën, kudo që ndodhen, të gjithë shqiptarët, pa dallim. Shqiptar Shqipëria apo shqiptar Kosovë, të gjithë urojm festën, sepse ne jemi një. Bravo. Të falenderoj nga zemra e dashur, që u bëre pjesë e këtij emisioni të bukur, e kësaj feste të madhe të shqiptarëve. Dhe në ditën e sotme, të kam zgjedhur një zë të mrekullueshëm, të mbar shqiptarisë, të krahasuar me këngëtaren e madhe, Nexhmie Pagarusha të Kosovës, me zërin tuaj të mrekullueshëm. Unë para se t'ju bëja pjesë të emisionit, bura këngët tuaja të bukura, që të them të drejtën, kur i kam dëgjuar për herë të parë, i kam dëgjuar, kam betur e mahnitur, qoft nga teksti, qoft nga zëri, por edhe nga muzika juaj e mrekullueshme. Ku ka më bukur, ku ka më bukur, që sot një vajzë dibrane të këndoj për këngët e malësisë të dibrës, e veriu të Shqipërisë, por edhe të Kosovës. Unë mendoj se një këngëtar e kompletuar duhet të këndojë çdo krahin. Jo më lart se para 2 muajsh një organizator koncertesh më merr në telefon dhe thotë, Miranda thotë, kam qejf vish te andej thotë, po do përfaqësohesh veriu. Jo, unë tash këndoj jug, unë këndoj Shqipërit mesme, unë këndoj kosovare, tetovare, unë këndoj gjithçka e thashë. Sepse një këngëtare duhet të jetë e plotësuar. Bravo. Një këngëtare duhet të këndojë çdo lloj krahine. Edhe patjetër. Jeta juaj në emigrim e ka sjell edhe më të rëndësishme këtë, se është profesioni juaj.
U të rëgova se ku kishit lindur vëndin, aktivitetin tuaj, por unë Miranda do të anisë ndryshe intervistën e sotme. E para njerë do të ledzoj një mesaj të bukur që nga ka ardhë nga Raimonda Kamberi. O, qëfar Ma përshëndet shumë Mondën, është një artiste mrekullueshme, mbi gjitha është një kolege mrekullueshme. Të falenderit. Raimonda na shkruan, o, qëfar këngëtare, dhe Qesh Miranda, një zëj mrekullueshëm, të lumtë se je këngëtare e madhe. Të falenderit Raimonda. Shkëlqen Regja, fotografi i madh i Kosovës, nga Gjakova na shkruan, suksese nderuar Ema, ju urojmë të gjithëve për vjetorin e 14 pavarësisë. Mirë se erdhe i nderuar, ai ka qenë pjesë e misioneve të mia, në një nga misionet më të bukura do thosha në radio. Përshëndetje për Gjakovën. Bravo Miranda. Përshëndetje Gjakova. Është një nga fotografët më të bukur dhe një nga mrekullit, do thosha, ka qenë emisioni me këtë fotograf me rreth 40 foto live në televizionin tim me mrekullit e Gjakovës, Prizrenit dhe Pejës. Përshëndetje Kosovë. E po, ja që në erdi shansi, atëre fotot i kemi gratis. Në mrekullit e vërtet. Mrekullit. Zoti Samet Isufi, mi mbrëma Kosovë, urime për pavarësinë, mi mbrëma Samet dhe mirë se erdhët të gjithë në emisionin tuaj. Në këtë radio, dritare Shqip, ku këndohet dhe flitet Shqip. Miranda, do të anisja intervistën me diasporën. Po. Ultimi juaj në diasporë është mjaft i bukur. Edhe kur folëm bashkë, ishte kënaqësi për mua që të njoha nga afër. Miranda është sot në Tiranë dhe na flet nga Tirana. Përshëndesim gjithë Tiranën sot, gjithë dëgjuesit nga Tirana. E dashur të them që kam bërë një aktivitet të jashtëzakonshëm në Zvicër si edhe në Skandinavi. Në të gjithë Europën dhe Skandinavi, gjithandej. Ku flitet Shqip, ku ka shqiptar, gjitha ndej ka qenë Miranda. Por... mikrofonin, mos e lëvi se bët një shkur. Po. Më dëgjon të një? Po, ta shi shumë mirë. Pra, ku ka shqiptar, ka qenë Miranda. Deri në vitin 2011. Miranda, çfarë mund të më sjellësh diçka të bukur nga pritja e shqiptarve në Europë? Të them të drejtën, kam qenë e lastuar. Kuptimin e mirë të fjalës, kam qenë e privilegjuar, kam qenë ndër këngëtarët e para që jam larguar nga Shqipëria, dhe kuptova që atëherë është dëgjuar kënga, është dashur kënga, dhe jemi vlerësuar. Pra, prandaj po them që kam qenë e lastuar nga njerëzit, sepse më kam vlerësuar. Kupton? Dhe unë i ruaj ato kujtime dhe do t'i ruaj gjithmonë dhe ruaj dhe fytyrën e shumë njerëz dhe më thonë Miranda si ka mundësi që i mbajnë mend. I mbajnë mend njerëzit që duan artin, njerëzit që din vlerësojnë artistin, i mbajnë mend me vite të tëra. Është vërtet kënaqësi. Unë përpara kisha një historian i cili sa thash emrin tuaj, nga Kosova, sa thash emrin tuaj që do tjetë pjesë e misionit me zërin e saj, wow, tha, zërin mrekullueshëm, i ngjan e çmime pagarushës, direkt tha fjala e parë. Faleminderit. Është kënaqësi që të gjithë shqiptarët me njëri tjetrin, pavarësisht se nuk jemi takuar, është pikërisht kjo dritare, edhe ky emision i bukur që i është një emri goditur, do thosha zëri i shqiptarve, që me zërin e ti ka shkuar në barë botën ku ka shqiptar, të na mbledhi në një dritare të bukur. Po, shumë mirë. Unë do thoja që e kam nisur me shqiptarët e Kosovës, sepse unë kam baruar për kanto, dhe kur kam vajtë për herë të parë në Zvicër nuk e kisha idenë e repertorit,
por nga pritja e njerëzve që më shbërë, do të thonë nga shqiptarët e Kosovës, nga shqiptarët e Maqedonisë, sepse ato ishin atëherë. Shqiptarët e Shqipërisë u futën shumë vonë në Zvicër, edhe unë gjithmonë kam kënduar vetëm për shqiptarët e Kosovës dhe shqiptarët e Maqedonisë. Dhe për shqiptarët e Shqipërisë po thuj se u harrova në një farë kohë. Dhe kur u ktheva në 2011 në Shqipëri, shumica thonë, kush është kjo? Kush është kjo? Sepse nuk kam kënduar shumë, jo shumë, por nuk kam kënduar fare këto 3 vitet e fundit sikur jam aktivizuar pak në Shqipëri, por për kaq pak sa jam aktivizuar, prap jam e kënaqur. Ja kam arrit t'ja dal. Bravo. Por është kënaqësi sepse ke gjetur veten edhe në shqiptarët e Kosovës edhe të Maqedonisë. Se ti ato, ato, ato i kam, ato i kam mjetë. Si Miranda, unë për sot desha të të bëj një pyetje. Cila është kënga që ju mendoni se mund na e sillni live në emisionin e sotëm? Ajo që të shëndesim të gjithë. Unë jam, po, unë jam gati të këndoj çfarë do lloj këngë, që nga balada, që nga kënga gjakovare, që nga Shqipëria e Mesme, që nga jugu, që nga serenata, që nga UÇK-ja që kërkoi dikush, kush e kërkoi aty, që ata Ilisha Qiri, po jo, nuk është Ilisha Qirit, është Ari Vladit. Ari Vladi, bravo. Po. Kështu që unë jam gati të këndoj çdo lloj këngë edhe me shumë dëshirë. Atëherë me që ajo kërkoj këngën e UÇK-s, unë jam gati t'ja bëj. Po, atëherë ta fillojmë emisionin e sotëm me këngën e UÇK-s. Do të këndoj vetëm një strofë se kuptohet që jam pa asnjë lloj instrumenti. Po. Do bëj një strofë të shkurtër, një strofë këngët. Edhe të kemi mundësi ti përshëndesim. Po, pak nga të gjitha. Çka mund të na shkruaj aty në live? Po. Atëherë, po fillojmë me UÇK. Po. Moj koso, moj dje pliri, e shdo ku shpije një bajrak, u që këjët paska hije, për atë dhe po derde t'i gjak, po luftojnë djemë të Kosovës, prej drenicën shaltë bajgorës, po luftojnë djemë të Kosovës, prej drenicën shaltë bajgorës, jo se shojma një plamë tokën, dy gishtë balja putna në loke, se këtu jam den baba den, për Kosovë jap shpirtin tem. Se këtu jam den baba den, për Kosovë jap shpirtin tem. Për Kosovë, për Kosovë, për Kosovë jap shpirtin tem. Bravo, bravo Miranda. Faleminderit. Faleminderit. Nuk e di se si dëgjohem, se jam me kufje. Po. Jo, iqi, e kuptoj që jemi kufje, bëjnë kufje pak zhurmë faktikisht, mba se po të jetë pak kufje mund të dali më mirë, mba telefoni për para, dhe mund të jetë që shkufje, edhe të këndosh pak kufje, edhe do të okay. Se do dali zëri më bukur. Po, okay. Beqir Meli, na shkruan për shëndetje e ma urime Kosovë, suksese për emisionin, faleminderit Beqir, dhe mirë se erdhët të gjithë, në këtë emision të bukur të shqiptarëve, ju falenderoj të gjitha. Miranda, e nisëm bukur, e nisëm me UÇK-n, me një muzikë të bukur që nuk ka shqiptar, që nuk ja ka dëgjuar zërin, kësaj këngë të madhe, që në këtë luftë heroike, do thosha, të kësaj ushtrie të madhe, të mbar kombit shqiptar, ku shumë shqiptar nga gjithë bota u drejtuan aty dhe u bën pjesë e kësaj ushtrie, është kënaqësi që emisioni sotëm të fillonte pikërisht me këtë këngë të bukur të UÇK-s. Unë do t'ju thosha të gjithë atyre që janë duke dëgjuar, numri është shumë i madh, faktikisht i dëgjuesve që po na ndjekin. Zoti Vangjel na shkruan të lumt mike për zërin brillant, Miranda, bravo, Raimonda na shkruan. E kam shpërndarë emisionin në shumë vënde, e meriton Miranda, është një këngëtare madhe, falenderoj e dashur, falenderoj e shmonda, të gjithëve ju falenderoj nga zëmra, zoti Ilmi Cepja, gëzuar festën, gëzuar Ilmi dhe mirë se erdhët, gëzuar, gëzuar të gjithëve.
Miranda, unë të ju thash edhe dëgjuesve, në rastin se do të kemë dëshirë, në këtë moment kemi një telefonat, ta bëjmë atë pjesë, kemi një përshëndetje, po? Alo? Alo? Përshëndetje Toni, përshëndetje Gjermania! Mirëmbrëma Shqipëria, mirëmbrëma edhe kuptoria e përshëndes. Po? Se këna e shumë bukur e përshëndes, i dëshiroj partit mirë, dhe të dëshiroj motërin mirë dhe suksesin. Dhe zhjetë shqiptarve i uroj ditën e pavarësisë Kosovës. Po? Se, e është edhe programin e kipo për titullin e a këtë qitë ashtu. Fest. Ju për, po, ju përshëndes tash, nëse me pa kapësirë, po? Do të që thonë edhe në këta fjallë. Po, pa tjetër. Është, unë vetë jam nga Kosova, vetë jam kon i kryqyrë në ato ditë më të kështirat të luftës, jëmë konë rrasësisht jo, me këm pas familjarë të një si këm pas në ushtri, pa. Gjitha të, më ka shty, kom shku me kryqin e kujtë në Gjermonisë, kena hi nga unë a Shqipërisë, kena vesh në basit, se kanë pa me të pati isha pa kur gjo, kena që ndihma, e kena fitu, falendru, të falendru Amerikën, Evropën, me që tonë shëqërë zotit se fitum, por disa gjona na po festojmë. Pa. Por mjereshtë sëm edhe e vërteta se gjitha ta si kanë kontribu në kohën e luftës e ki shumë për tyne se tash janë liri, për tash atë pash ata se i kanë edhe gjymëtyrë të trupit lëndume. Po? Bashkë ata si janë fund të parë si janë konë, e nuk kanë bukë mi dhonë thmive të vetë me hangër me një barkin, del ma për luks, edhe nuk e di se ata si e festojnë sët, të në pavarësit, kur e din, ata janë ata se kanë sjellirin, ata se kanë poshë mosin për Kosovën, e kanë pritë për sët, mjerësht thëmë nuk kanë, nuk din se si mi afit në fund për shembol që shmjëllon buk thmive me hangër dëlmo me peshe me mas të kuptoj tani të kuptoj une i kom pas për 2-3 ditve i kom pas një telefonat edhe bash ushtari u që kësë si o konë, e më ka thonë vetë për veti, qështë të qështë po më duhen medikamente se më kanë qo kishtat, jam të i këshirë pak tim, jo hek plehin, se për foli katonarëshe, edhe nuk kom pare për me plehin medikamente, me im shelë varë, se për më qelin durët varë, për i pune, për me i majtë thmin, besën, aj përsen o konë, se një ofë mirë ka luftu, o konë i plakosën në luft, e tash nuk ka bare për mjekim. Të kuptoj, Toni. Toni, do të thosha se këto janë gjëra që i të kështë politika dhe të shteti, edhe unë ju bëjthirje sot politikanve dhe mbarë Shqiptarin, si në Kosovë edhe në Shqipëri, të jenë më të përgjeqëm për popullin, të jenë më realist për të vërtetën, dhe të mos mendojnë vetëm për xhepat e tyra. Do thosha të majtë të djathtë nga të gjitha llojet e partive, sot, në këtë ditë të madhe të pavarësisë, të jenë ata të cilët të reflektojnë për të ndihmuar kudo që ka njerëz që ka nevojë. Unë jam vetë një zonjë humane, me shpirt të madhë, që telefoni im nuk pushon as një minutë, si natën dhe ditën nuk ka orar në ndim të shqiptarve dhe jam krenare sot edhe theme zëtë lartë që emrim psikologja e shqiptarve nuk e kam gjetur vetë, po ma kam vën shqiptarët
e pikërisht në këtë dritare të bukur, ku kam 3 vjet që punoj në radiofoni. Do t'ju thosha të gjithve, të lëm ta shikojnë politikën, jo si sport, si kur luajnë dy ekipe, po të shikojmë të zgjedhim njeriu, i cili na vlen, punon për komunitetin, respekton njerëzit, respekton vlerat, respekton veten e tij në radhë të parë. Pra ti jemi njerëz. Dhe të mos shikojmë kujt partije i për të ketë ky person, po të shikojmë se sa sjell për komunitetin shqiptar, për vendin ku ne jetojmë, për mundësitë në arsim, në ekonomi, në kultur, e mbi të gjitha në gjykata, sepse shteti juridik është ai shteti fort që përfaqëson shtetin europian sot. Ligjet ne i kemi, por nuk i zbatojmë. Prandaj, të jemi më të fort, kjo është një thirrje nga kjo dritare shqiptarve për mbar politikanët shqiptar kudo që janë, në këtë ditë të madhe të gëzuar të pavarësisë. Toni, të falenderoj, dashur. Edhe ishe telefonat e bukur që na erdhe pikërisht nga Gjermania. Përshëndes gjithë shqiptarët në Gjermani. Falenderit, Toni. Po e ma thasht për me thamë, po festojmë, po festojmë, po ma është dhe pikërisht të ditë të t'i shfaqim edhe pak në sitë si kjena na, që qërës jena shmirun nga Serbi, për shemon, për Serbi. Të kuptoj. Po janë disa gjona si me të vërtit të therin zemër, se na fal... Këtë drejt, Toni, këtë drejt. Prandaj i bëra thirrje të gjithëve. Të falenderoj dhe na ndiq me zërin e mrekullueshëm të këngëtares Miranda Kullani. Natën e mirë, Toni, gëzuar. Ishte kënaqësi, ishte Toni Kabashi nga Gjermania. Miranda, mua më ka ardhur një mesazh nga poprak një miku im nga Prizreni, ai na shkruar. Kërkoj që mysafirja e misionit, nëse mund ta këndoj këngën Oj Kosovë, Hejtunja tjeta, një sekund, më falni pak, Hejtunja tjeta, të rëthreq kodra, mirë se të gjeta. Më duket se ishte kënga që vendosa unë në fillim të emisionit? Jo, nuk është kënga ime ajo. Jo. Nuk është. Nuk është kënga ime dhe nuk mund të ndojmë çdo lloj këngë, siç e the edhe vetë ti se mund na bllokojnë. Po, sepse s'është këngë që të përket ty. Megjithatë, mund të këndoj vetëm këngë që janë shumë të vjetra, që akoma YouTube-i nuk i ka përvetësuar vetat. Të kuptoj. Atëre, ta përshëndesim zotrin se zoti Avni është nga Dardania, nga Prizreni. Po. Nga Prizreni. Po i bëjmë këngën në Prizren, Prizreni jon. Bravo. O Prizren, o Prizreni jon, ty të kam dashtu në përgjithë mone, në ty urita e u shkollova, për Prizrenu, për malo, ohova. Nuk e di nëse i pëlqeu. Bravo, shumë e bukur. Zoti, unë i falenderoj të gjithë dhe na shkruajnë mesazhet janë të pafundme, i përshëndesim të gjithë dhe u themi falenderit dhe mirë se erdhët. Zoti Esat Vysliu, përshëndetje Esat, përshëndetje Evangjel, përshëndetje Daklan, përshëndetje Shqiptar, përshëndetje Dardan në mbar botën. Kush dëshiron një këngë, po që ti të takoj Miranda Kullanit, pra, Zoti Avni na shkruan falemderit mike, që ja kushtove këngën qytetit tim dhe falemderit. Falemderit Avni, falemderit Miranda. Është edhe tret, është edhe kënga që është hit, Red Prizreni mori Shkodër. Po. Nëse doja plotsoj më një herë. Patjetër. Le të shkruaj, do apo se do? Patjetër e do. Hej, Red Prizreni mori Shkodër. O hajde të rrim se të ka motër, mere dursin e tiranën, se na këshu e gëzojnë anonën,
Unë thraspeje dhe gjakov, drenicë lape dhe rrugov, vjen dhe qani Mitrovica, ka qani ku e Kamenica, vjen Gjilani e Prishtina. Oj, kështu një kalazba, shku do të rina. Kjo është këngë që këndon, ku do. Bravo, të falenderoj zemër, shumë e bukur. Zoti Avni, të përshëndetëm edhe me një këngë tjetër. Zoti Luigi Sterbyci, Byci. Përshëndetje nga Michigami, wow, përshëndetje. Wow, sa largë, vëraj këngën jam vajzë Gjani, e këndon Elvira Fjallë. Na e blokojnë, na e blokojnë. Na e blokojnë, na e interuar, na e blokojnë. Por me qënë se e shkruaj vëndin nga jetë të këndojmë këngën nga cili qytet je. Dhe përshëndetje Michigani, është kënaqësi që je pjesë e emisionit. Jo, Michigani do i këndojmë të këngë. Po. O bil bil ka fluturon, të falan anës timi qon, për shëndet i gjish është njën, në vend lindje ku jam rrit, sa shumë në më jam mërzit, pritëm se do dhe vinë i dit, më ka marë mali për atë zam, ka marë mali me thirna. Bravo, Miranda, je fantastike! Zoti Armina shkruan, po të lumë sinqerishtot, të përgëzoj dhe vërtet të falenderoj. Falenderit. Ose një këngë që është tamam për këto që janë në largë vëmëlindjes, që dhe unë e dua shumë, sepse në një farë mënyrë edhe mu më përket ajo këngë, se gjysmën e rinis time e kam pas në mërgim. Është këngë nga Kush më pari boni, more djalë kurbetin. Kush më pari boni, more djalë kurbetin. Kush më pari boni, oh more djalë kurbetin. Kur Allahu mos ja dhasht, ati selametin. Kur Allahu mos ja dhasht, ati selametin. Kjo është kënga që ta mami ju përshtatë të gjithë mërgjimtarve. Mërgjimtarve në mbarë botën, i përshëndesim të gjithë shqiptarë të qëllë dhe në emigrim. Nga do në gjithë botën, që nga Michigami, Amerika, Kanadaja, Europa, ju falenderoj të gjithë dhe numri të gjithë dhe si asë një herë, Miranda. Është kënaqësi. Falenderit. Është respekt dhe kënaqësi. Zonja Raimonda na shkruan, i artiste e kompletuar Miranda, të kemi yll të muzikës. Falenderit Raimonda. Është kënaqësi që edhe kur kemi këngëtare që respektojnë njëra tjetrën dhe i shkruajnë dhe urojnë njëra tjetrën në këtë ditë të madhe të pavarësisë. Dëgjoj, unë dje që u takum bashk, unë të thash diçka që një kompozitor i madh ka thënë që ka shumë këngëtar me zëra të bukur. Por varet sa artist është. Te kjo fjalë varet sa artist është, do thotë që një artist nuk është vetëm të këndoj, vetëm të ketë zë, po duhet të ketë shumë veti të tjera. Duhet ketë edukatën, duhet ketë dhimshurin, duhet ketë sjelljen, duhet ketë mënyrën e komunikimit me publikun, pra duhet ketë shumë gjëra, e një ndër këto është Monda. Bravo, e përshëndesim Raimondën, përshëndetje Monda, të falenderoj Miranda, të falenderoj Monda, zonja Zeliha, Murja, Dema e nashkruan, përshëndetje Ema, respekte, përshëndetje Zeliha, gëzuar festën e Kosovës, përshëndetje Ema. Por, të komentuesit nga të regoj dhe nga shkruan, që ta dim nga i kemi. Zonja Zeliha, nashkruan nga Fushkruja dhe Kruja, a mund të përshëndesim të të nderuar me një këngë? O, po na vjeni kara i me drue, po na vjeni kara i me drue, juve. O, dil mojnu se me shkarkue, dil mojnu se me shkarkue.
Oh, jam në magje tu i gatue, jam në magje tu i gatue. Jera na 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 ne, duje më duje qunine, qunin gush pëllumbine, se pun të reke. Jera na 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 ne, duje më duje qunine, qunin gush pëllumbine, se pun të reke. Jam të famshmit, plisht e krujas. Au, bravo, Miranda! Fantastike, nderuar Zelia, të përshëndetëm me një këngë të mrekullueshme, ofër në marë. Këngë krutane. Na shkrojti zonja, faleminderit, faleminderit që ishe në emision, zoti Daklan Syklja, respekte për këngëtare, një zë brilant. Zoti Daklan, e kemi nga Gjakova. Oh, Gjakova. Përshëndetje Gjakova, na duhet një këngë nga Gjakova, Miranda. Ja, ja, re një kloftar të në ty ta qova bre. Hej, e një letër zot një stane bre. Ja, ja, re me lotë mija ty ta shkrova bre. Hej, o hiçka i le për mu nuk patë bre. Hiçka i le për mu nuk patë, për mu të mjerin që kështu. Shoke miq për mu po pysin, qysh me vujtun unë kështu. Shoke miq për mu po pysin, oh, qysh me vujtu në une kështu. Ja, zhe Gjakova! Wow, fale, Miranda, je fantastike! Nuk isha përkuar asë njerë këtë kam, një mbrekullia vërtet. Përshëndetje Gjakova, përshëndetje Daklan! Zonja, një këngëtare tjetër, Irma Gurakuqi, na shkrua. Mm, tani në emision, Irma, të përshëndes, të përshëndes, Irma. Të lumë të goja, na kënaqe si gjithmonë, të përqafoj, thot Irma. Gjithashtu, përqafime, Irma, më ka marrë malli. Zoti Vangjel Kodra, duar të rokitje, Zeliaja, respekt, faleminderit të nderuar, dhe kush të doj, mund të shkruaj, ande nga është për të kërkuar një këngë. Tashi në këto momente, e dashur, unë dua të përshëndes Dibrën. Jo vetëm që e Dibrane, po unë jam një nuse në Dibër, kështu që më takon që ta përshëndesim Dibrën në këto momente. Okej, okay. Atëherë Dibrën do ta këndoj me shumë, me gjitha unë të gjitha i këndoj me shumë dashuri të gjithë. Atëherë unë do këndoj Fushën e Korabit për Dibrën. Moj fusha korabit, o je mjera una, taj na erdhe hakut, o je mjera una. Taj na erdhe hakut, o je mjera uno. Shkove u harove, o je mjera uno. Një letës ma shkrove, o je mjera uno. Një letës ma shkrove, o je mjera uno. Mere pare me fajde, o je mjera uno. Mer rrugën e
Haide, o jemi era uno, mer rugane. Haide, o jemi era uno. Fantastike! Faleminderit, faleminderit. Mesazhet bukura të Zotit Daklan nga Gjakova të falenderon shumë për zënin tuaj Bilbil, të lumt. Faleminderit, faleminderit. Zonja Selhana shkruan, o të lumt me dibrën e rregullove fare, sepse jam dibrane, të lumt Miranda, faleminderit, përshëndetje dibra. Zonja Raimonda na thot duar trokitje dhe bravo, faleminderit. Flamuje mije na kanë ardhur. Cek Muhametaj, përshëndetje Cek dhe mirë se erdhe. Zoti Luigi Sterbuci, të lumë të goja, zë jëmbër, faleminderit Luigi. Zoti Vangel Respekte, faleminderit të gjithve. Dhe shkruani dhe kërkoni. Çfar këngë, nga çfar zone e shqiptarisë jeni. Ato mund ta shkruani në live dhe unë do t'ja u plotësoj dëshirën. Miranda, është kënaqësi për mua që të gjitha krahinat në këtë emision të bukur të mbarë shqiptarëve në këtë fest ku këndohet dhe flitet shqip, të jenë të gjithë krahinat e Shqipërisë me zërin e të madhës këngëtares brillante Miranda Kullani. Ju falenderoj. Faleminderit. Miranda, në këto momente, un kam një mesazh të bukur. Un kam një grup zonjash nga Turqia, të cilat janë gjithmonë pjesë e emisioneve të mia. Ato nuk mungojnë asnjëherë. Të përshëndesin me kënaqësi. Edhe ato duan një këngë të Shqipërisë mesme, se janë zonja nga Shqipëria e mesme. Patjetër. Zgjidhe vetë. Atëre, nga Shqipëria e mesme. Shqipëria e mesme ka shumë, me thonë të drejtën. Ka paske pas një pikë mëshire, kur pata një lule të bukur, po ka dhe këto kënga të legro. E la je ti më i gocë, e la je, o shohmi le beqarite, e shohmi le gjynafqarite, e shohmi le gjynafqarite, e shtryh dhe ti më i gocë, e shtryh dhe, o shohmi le beqarite, e shohmi le gjynë fësharite, e shomine gjynë fësharite, e di gjehti moj ema, moj di gjem, o shomine beqarite, e shomine gjynë fësharite, e shomine gjynë fësharite. Miranda, të falenderoje, dashur, fantastike! Moj, Ema, si dëgjohem? Si dëgjohem, Ema, se vllajin e kam kritikun më të madh timin, dhe kur të dëgjoj live-in ai, kush e di ç'do më thot. Jo, je shumë bukur. Je shumë. Ai është kritik. Unë po të postoj një këngë, po të postoj një këngë në faqen time të Facebook-ut, po bëri koment ai, e di që e pëlqeu. Po s'bëri koment, di që sa ka pëlqyer. Është shumë kritik ndaj meje. Zoti Jashar Aliti, gëzuar mike, respekte, shqiptar të kërcejmë të gjithë së bashku, Ema në studio e ju në shtëpit tuaja, me zërin brillant të Miranda Kullanit. Ju e kush kërce nga plondin, e kush kërce nga plondin, e ja bërë që finjonit, e ja bërë që finjonit, jarëna, jarëna, opa, edhe fa jarat e gropa, jarëna, jarëna, opa, edhe e marat e gropa, jasha Ema. Jasha Miranda, opa!
Të falenderojnë zonjat nga Turqia, të përshëndesin e dashur, të falenderojnë fort. I ke kënaqur. Përshëndetje edhe nga unë, përshëndetje edhe nga unë. Në këto momente, unë do t'ju thosha të gjithëve, zoti Toni Kabashi, e keni zërin mirë, Raimonda dëgjoj shumë bukur, Daklani përshëndetje, Vangjeli shumë bukur, dëgjoj Mike Miranda, ju falenderoj të gjithve që jeni të gatshëm, dhe të gjithë shkruani në live, ju falenderoj shqiptar, hajde të shpërndani, thot Falendiri. Toni, shpërndani në Messenger tuve, në miq tuaj, ta dëgjojmë të gjithë e të festojmë të gjithë së bashku. Unë për të gjithë, në këto momente, nga këngët gazmore, nga këngët e bukra, Mirandën e kemi një këngëtare edhe të këngës patriotike. E do të qëndronja pikërisht në Kosovë, te kënga patriotike, për këtë ushtri të madhe çlirimtare, për UÇK-n. Dhe për të Atëherë, rënët në luftë atëherë, unë të modat gazmore. këngën e unë QK se këndova, atëherë po këndoj një këngë që e bëra tani para vitit të ri, me këngën Ugurolla dy djemë të ri. Ugurolla dy djemë të ri, për buja nës djemë të ja kanë mësye. Se në gjysë të rrugës, kur kokën shkue, o kokën ullë djemë të me pushue. Kokën ullë djemë të me pushue, o kaj cigare, o me marue. Kaj cigare duhane me pije, o të unë gjatje të oqa ushoj zije. Ka ju patëm ju djemë të rije, o prej golla ku të gjergje zalije. Tu në cifti e të oqa ushoj zije, o ti e mësuoh me bugarije. Ti e mësuoh me bugarije, halaske pa o shqiptar me syje. Halaske po shqiptar me syje. Oho, more ti që dhe në toko, pa i zore mushkëni janë johej. Bravo, Miranda! Bravo, dashur! Falendit, falendit. Fantastike! Do të zosha të gjithë dhe mundoni të ashpërndani sa më shumë, po mundohem edhe unë, po jam live në emision. Ju dua të gjithve në këto momente, të ashpërndani këtë emision të bukur në mbar shqiptarin. Ju përshëndes të gjithve dhe ju falenderoj që të gjithë shqiptarët në këto momente të ashpërndajmë të miqë ta në mesenxerët e shokve tuaj, sepse sheri është ndaluar, për shkak të kjo nuk i takon në radios dritare dhe televizionit të vogël dritare Shqip, po kjo i takon në mbarë Europës, një midis vetë Facebookut e Instagramit, prandaj edhe janë ndërprerë këto të drejta televizjes, po të gjithë do të thosha, shkruani dhe shpërndajeni në mesenxherët e miqve tuaj e të dashurve tuaj që të gjithë të jemi në këtë dritare të bukur ku këndohet Shqip. Ju falenderoj të gjithë. Kemi plot 1 orë e 20 minuta live, maraton me histori, këngë, mrekulli, mesazhe të bukura, me zërin brillant të Miranda Kullanit, nuk ka më bukur se kaq. Ju falenderoj. I përshëndesim të gjithë. Po, i përshëndesim të gjithë. Besnik Meli na shkruan përshëndetje psikologe, emision të bardh. Përshëndetje Besnik, edhe nga të kemi shkruaj qytetin nga je, të të përshëndesim me një këngë. Zoti Daklan thot, dua këngën e Buja Qamilit dhe Shkëlzen i Jasharit, Gjakov, Shkodër i Eminja. Blokohet ajo. Blokohet sepse i takon. Kam në... frikë se blokohet ajo. Po, se është e një tjetër këngëtari dhe na vjen keq që emisioni, por Miranda, ju keni një këngë që unë e dëgjova, që e keni për mbar shqiptari, Po. po, mund ta këndoni atë, ajo ishte shumë e bukur, më pëlqeu jashtë. Jo, më mirë vendosat, vendosat në sfondat.
Ate kemi vendosur ne në sfond, e kam dëgjuar këngëtarët, dhe mbasi të largohesh, unë do t'ju them të gjithë të gjuzve, që do kemi këngë rjesht të Mirandës për të gjithë ata me repertorin e mrekullueshëm të saj. E po, atëherë, me që do vendoset të gjitha këngët në fund, ne s'po i konsumojmë ato, duke qenë se këndojmë këngë të tjera. Dhe po, kemi... ato do dëgjohe. Po, do dëgjohe. Ashtu dhe. Mos i konsumoj tani live këtu, por do t'i gjojnë fund. Po. Në live këndojmë këngë tjera, kemi këngë shkodrane, kemi këngë jugu, kemi plot, vetëm të shkruajnë ato se çfarë duan, dhe jemi gati. Tashi dua të përshëndes këngët edhe qytetin e Shkodrës. Zoti na shkrua për Shkodrë. Live, por zoti na unë na shkrua në Messenger, e nderuar dua një këngë për Shkodrën. Të falenderoj, por nuk ka asgjë të keqe që ta shkruajmë në live, se nuk e kontrolloj dot Messengerin. Po pra, ja, se shkruan live ai. E shkruan, ja shkruajnë emrin në Messenger. Mundoni të shkruani në live të nderuar. Po. Atëherë, një këngë shkodrane. Po. Këngë shkodrane edhe i mati do shumë i doni, pëlqen jashtë mase. Nuk e di çan alid me Shkodrën, po ne si familje këngë shkodrane i pëlqen. Po. Na shumë i pëlqen gjitha, po sikur na nisin këto, nuk e di çan alid. Atëherë, një këngë shkodrane. Tri vjet që u deshtëm bashkë, du me të kujtu, dashninë që kemi pas, mos me harru. Tri vjet që u deshtëm bashkë, du me të kujtu, dashninë që kemi pas, mos me harru. Oh, moj ma halti, mos më shaj, kure het flokun mbi bal, se unë jam një vajzere, që shëndrit moj një mal. Shoqet më thonë shdo ditë, kur shkoj në pusë për uj, që më rinë të i mu ga ditë, të ju bohë pas qyri gjithë kuj. Shoqet më thonë për ditë, kur shkoj në pusë për uj, që më rinë të i mu ga ditë, të ju bohë pas qyri gjithë kuj. Oh, maj më halti, mos më shaj, kur e lëshoj flokun mbi bal, se unë jam një vajzere, që shëndritë moj një mahal. Bravo, kjo Miranda, fantastike! Bravo, Miranda, një mrekulli. Falemderit, zoti Musa Veci, për shëndetje mikja ime. Mirë mbrëma, Musa, dhe mirë se erdhe, s'mund të mungon të Musaj në emisionet e mia. Refik Ramadani, përshëndetje, përshëndetje dhe gëzuar miqtë mi, gëzuar Dardani, gëzuar Shqipëri dhe mirë se erdhë të gjithë në këtë emision të bukur, me zërin e mrekullueshëm brillant të Miranda Kullamit. E kemi lajë... Ema, Ema, të them diçka, këto komentuar si që kur ma kujtuar repertorin, nuk kam pregatit as gjëtë, betohem që s'kësha pregatit as i këngë, por nga që të komentu si që i ka shumë të mirë, po. Dhe ajo, lishtëpëria jote në studio të bën që të bësh happy. Është kënaqësi. Miranda, unë në ka ardhur një mesazh nga një zotri nga Prishtina. Çfarë mund të këndon për Prishtinën? Nuk e kam idenë. Atë kujtohet natë e parë, shi kur binte në Prishtin, unë e ti si dy këngëtar, për shpërisim, për dashuri, e unë të doja, ti më doje, es një mrugve të gërmis, ytë mi qelë në bonin roje, dhe disa gjërbroni prej lakmis. Sa rohe do kjo si e parë, kur pravera ishte në Prishtina, unë e ti si dy këngëtar, thur një magjë për armërina. E tjera, tjera, tjera. Wow, bravo Miranda, fantastike! Përshëndetje Prishtina, përshëndetje shqiptar në Prishtinë. Janë të shumë dëgjues nga Prishtina, kam shumë miq në Prishtinë. I përshëndes të gjithë dhe ju them mirë se erdhët. Në festën e madhe të Kosovës, ju përshëndes të gjithë, përshëndetje shqiptarë të Prishtinës,
Përshëndetje, përshëndetje gjithë. Po, përshëndetje. Miranda, ishte kënaqësi që emisioni të ketë kaq shumë dëgjues. Është një bumë i bukur. Gjithashtu edhe për mua, gjithashtu edhe për mua. Më vjen keq që nuk i lexoj dot komentet e gjithëve, po do t'i hap pastaj kur mbaroj. Po i lexon ema, nuk ka problem. I përshëndesim të gjithë edhe ju themi mirë se erdhët. Faleminderit, faleminderit Daklan. Nuk mund të këndoj këngë të këngëtarit tjetër sepse na ndërpritet emisioni. Falenderoj Daklan, të përshëndesim. Kemi frikë, nuk e di cilat këngë janë, prandaj kemi frikë. Po. Të përshëndetim Daklan me një këngë nga Gjakova, e kemi Gjakovar Daklanin, e përshëndetim. Është kënaqësi, por nuk mundet të marim këngë të këngëtarëve të tjerë, besoj se më kuptoni. Vetëm këngët e vjetra fare, ato i këndojmë pa problem, ndërsa këngët që janë bërë tani mbrapa nuk mund të këndojmë se kemi frikë. Po. Na bllokojnë. Unë dua një këngë të Shqipërisë, por që është një këngë patriotike, është një këngë për flamurin, është një këngë për Avdheun, dua një këngë që është e mbarë kombëtare. Atëre, janë shumë këngë patriotike, pa. Por që është animoj Shqipni, Mosu i Marova, është kënga Xhama Dani Via Via që është hit. O, sa e bukur, Miranda Artumëri, përshëndetje dhe respekt e mikja ime, Flora Hyseni Dardania, përshëndetje Flora dhe mirë se erdhe, të lutem, na vër një këngë përshëndetje për të jetë për Xhamadanin Via Via. E kam një nga këngët më të preferuar atë mia. Kam një lot pikonsiar, se në sheku jam shqiptar, dhe kur mbalet im loj bora, për atë dhe këngës jam ora, dhe kur mbalet im loj bora, për atë dhe këngës jam ora. Gjama tani dhia dhia, është Kosova, është Shqipëria, resi se më qiftelia, osa e madhe është Shqipëria. Gjama tani dhia dhia, është Kosova, është Shqipëria, resi se më qiftelia, osa e madhe është Shqipëria. E tjera. Fantastike, Miranda, të lutë goja, jem prekurushme. Fantastike, shumë bukur, bravo, Miranda. Faleminderit. Da shkruan faleminderit shumë, çdo këngë, shumë të bukura, janë të këngëtuara nga kjo zonjë e madhe. Faleminderit Flora, Eduard Trokitje, faleminderit të gjithve, faleminderit shqiptarë në mbar botën. Përshëndetje që nga Michigan, Amerika, Europa, Dardania, Shqipëria, Preshëva, Çamëria, Malizi, Maqedonia. Mirë se erdhët të gjithë ku flitet dhe këndohet Shqip. Në radio dritare Shqip, në radio ku këndohet Shqip. Në emisionin, kemi një telefonat, Miranda, kishe një telefonat? Jo. Po, më duke si ku pati një interferencë. Aty, në zërin e shqiptarve, ku këndohet, flitet Shqip, vin vlera intelektualësh nga mbar Shqiptaria. Sotit, Vangjel Kodra na shkrua. Zonja e Mabruti, sonte keni bërë një përhapje, sa më shumë që kemi dhe sa më shumë dëgjue sonte në këtë mbrëmje të mrekullueshme të 17 shkurtit me rastin e pavarësisë së Dardanis, urime Dardani, urime Shqipëri. Faleminderit Vangjel, është një miku im i mrekullueshëm, një dëgjues i rregullt i emisioneve të mia, një komentator që nuk pushon së shkruajturi. Përshëndetje Peqini. Peqini takon, është një qytet i vogël që takon zonës Elbasanit. Unë desha ta përshëndes Vangjelin, Miranda, me një këngë të kësaj kreve. Elbasanit. Elbasanit. Po. Është ajo qeri me, moj qeri me. Se jam së murë majnon, e jam shtrinë shtra, trupi po mdridhe,
tre hatë nuk ka. Trupi po mdri dhe tre hatë nuk ka. Eh mjerë mojnane më do gjegjane, eh mos më qo mëjna nga Bezistani, se më shiqoni gjithë e lëvasani. Se më shiqoni gjithë e lëbasani, e ju bubu se i ka shkova, ju bubu se i ka shkova, dy njallë kune se shiova, dy njallë kune se shiova, qaj moj zemër qaje, mos pusho aman aman, qaj moj zemër qaje, mos pusho. Qerime moj qerime, qerime moj qerime, nane babo ku mile, oh nane babo ku mile, qaj moj zemër qaje, mos pusho aman aman, qaj moj zemër qaje, mos pusho. Është një këngë shumë e bukur e vëllezit Zena. Wow, faleminderit Miranda. Vajtë të përshëndetëm. Të përshëndetëm me këtë këngë brillante. Brillante. Të falenderoj. Zoti Shaban Mehmeti, është përshëndetje psikologe, Ema, ju përgëzoj për emisionin shumë të qëlluar për pavarësinë e Kosovës Urime. Përshëndetje Shaban, ai na shkruan nga Prishtina. Shaban, sa por të përshëndeta me një këngë të mrekullueshme për Prishtinën, nga këngëtarja e talentuar Miranda. Të falenderoj Shaban dhe mirë se erdhe. Bravo, të lumt goja. Na thot Daklani, një këngëtare e madhe Miranda, po ashtu Raimonda të përshëndet dhe të uron, bravo, bravo, kaq bagazh, kaq shumë këngësh, të mrekullueshme, ke shumë të drejtë, Raimonda. Ka një bagazh të papar këngësh, i thua vendin, i thua qytetin dhe vjen kënga, dhe jo një, po pa nuk, je mrekulli. Zoti Besnik Meli, ke haruar, thot, jam nga Korça, Ema, wow! Wow! Përshëndetje Korça, përshëndetje Besnik, është kënaqësi, jam edhe vetë nga Korça. Kështu që përshëndetje Korça, Miranda, me çfarë këngë do na përshëndesësh? Kur natë Korçën e mbuloj, dhe kafen e të mbushën ploj, aty qanë zemra ime dhe vajton dhe raki kërkon. Kur natë Korçën e mbuloj, dhe kafen e të mbushën ploj, aty qanë zemra ime dhe vajton dhe raki kërkon. Do të vi, moj qaj, do t'u lem dhe do qaj, zjarin e zemrë si me ta shuaj, moj me duhan. Do të vi, moj shpirt, do t'u lem dhe do t'pim, zjarin e zemrë si me ta shuaj, moj me raki. Fantastike, zoti Besnik Meli, të përshëndetëm ju dhe emën, emën e kam me origjin nga Korça, përshëndetje Korça, përshëndetje mrekullia, qytetaria, kultura, bukuria e këtë qyteti madhështor, është kënaqësi, është krenari. Qyteti Serenatave. Qyteti Serenata, falenderoj. A mund ta sjellësh një serenat korçare? Prap, edhe jerë, serenat. Po, korçare. Mm. Sa ta kujtosh,
cilën krajin ke... Në bangat e shkollës më mike, dy emra u deshtën dikur, por ti nuk e di si më ike, dhe zemrën si vure një gur. Në undanë në eshtësire, se jetë ndarje ka, por se zemrë alam të mire, zemrës nuk i tha. Wow, Miranda, fantastike! Ilias Qulaku, përshëndetje psikologe, përshëndetje Ilias! Bëj këngën e dëshiruar, shkrua ty nga cili qytet je, se do të të përshëndes me një këngë live në këto momente. Në dritare Shqip, ku këndohet dhe flitet Shqip, mirë se erdhe në emision. Kënaqësi. Një tjetër dëgjues, shumë dëgjues më shkruajnë në Messenger, ju lutem shkruani në live, se nuk i lexoj dot, jam live. Na shkruan, jam nga qyteti i Ferizajt. Çfarë mund të na sjellësh nga Feriza, Miranda? Rrethe rrethi rashë Ferizajt, rrethe rrethi rashë Ferizajt, e ta bleva una zëne arit, e ta bleva una zëne arit, jolla jolla sa të dojna, oj lulie u bone jona, jolla jolla sa të dojna, oj lulie u bone jona. Wow, përshëndetje Ferizaj! Fantastike! Vasilika Zhangla, përshëndetje Miranda, me zërin shumë melodios, respekt dhe gëzuar pavarësin, përshëndetje Vasilika, ajo na shkruan nga Londra, përshëndetje Shqiptar në Londër, dhe mirë se erdhët në këtë emision të bukur në zërin e Shqiptarëve. Zoti Besnik Meli më shkruan, i lumt goja këngëtares, bravo patriotes. Londra, ecja në mes Londrës, atje në vetmi, osa u mërzita atje në Angli. Wow, përshëndetje Vasilika, të erdi kënga Londrës, nga Miranda, është e papa, spontane, jashtë zakonshme. Zoti Besnik, të falenderoj dhe respekte dhe kënaqësi. Dhe faleminderit, ishte kënaqësi që të këndonim për Korçën. Jam edhe vetë korçare, po Korça është qyteti i mrekullive, do thosha. Të falenderoj, Besnik, të falenderoj, faleminderit. Respekt pa fund për të gjithë shqiptarët në të gjithë vendet ku do ka shqiptarë. Tashi, unë dua të përshëndes pjesën e Maqedonisë, Kumanovës. A mund nga si edhe është duat të përshëndet gjithë shqiptarët në Kumanovë? Atere, për Kumanovën është. Por sa synin e ka qelë pranë vera, mbita në shëmor, po binë rete zeza kara da këmor, dile shi një herë kardë hasminde. Qoni djema, kush maj pari prika, se po di i gjetë, more i lirida, dore shkavut, po prine, po përret, farën me najhe. Jo që besa dret likova, se ka bura Kumanova, ma je forte ta nush bajrakun, ta shdo të marim hakun. Se shqiponjat na janis me trish kronja, jan qëndis, jan beku prej perendis, gjat me i dhane liris. Kjo është kënga Kumanovës. Wow, përshëndetje Kumanova, përshëndetje të nderuara zonja, përshëndetje zotri, përshëndetje shqiptar në Maqedoni, mirë se erdhët të gjithë, është emisioni juaj, është emisioni mbarë shqiptarisë, e ku ka më bukur, Miranda me zërin e saj, ka shkuar atje ku ka shqiptarë. Zoti Vangjel, zonja Miranda, qënë ka një këngëtare për kryer, sigurisht Vangjel, një këngëtare ka librit botëror. Po Vangjel, kanda e kam thirur sot në këtë fest të madhe të shqiptaris, kam zgjedhur zërin më të bukur të këngës shqiptare.
Të falenderoj pa që je në një patje për mua, Rzej Rall, është këngëtare jashtë. Falenderit, falenderit. Miranda, unë të falenderoj e dashur. Jemi plot një orë e 20 minuta live. Jo, jo, bashk? Po, bashk, Miranda. Jo, ka ikë shumë shpejt. Një mrekulli, Miranda. Një tjetër mesazh më vjen në Messenger, megjithëse unë them mos shkruani në Messenger, të nderuar miq, të nderuar shqiptar, shkruani në live, ju pres aty. Super, faleminderit, faleminderit të gjithëve për mesazhet tuaja, të nderuar shqiptar në bar shqiptarin. Ju lutem. Ti përshëndet, Emma, ti përshëndesi me çik ato tetovës dhe gosivarit neve se i harruam në ato. Po, bravo. Do t'i përshëndesi. Nga te tona, ani kur më erë dhe djarë, nga te tova, ani kur të pashty osa shumë gëzova. Gosti var, ani kur më herë dhe djallë, gosti var, ani veç për ty kongës ja ka më marë. Nga mërgimi, ani kur më erë dhe djallë, nga mërgimi, ani kur të pashty pranë verë mu badimri. Wow, përshëndetje Gostivari, përshëndetje, përshëndetje të gjithve. Zonja Flora na shkruan, të lumt Miranda, respekte, faleminderit të nderuar, zoti Jakup Denica, respekte, respekte Jakup. Ju përshëndes të gjithë shqiptarve në mbar botën, ku ka shqiptar, dhe ju faleminderit të gjithëve që në këtë emision numri shqiptarve është shumë i madh. E kjo është një kënaqësi për mua, një respekt, po sot në këtë dritare të shqiptarve e mash live në televizionin e vogël, dritare shqip, ku flitet dhe këndohet shqip. Jam krenare që jam shqiptare. Edhe që sot kam një nga këngëtarët më të mira, një nga patriotet më të mëdha të muzikës shqiptare. Sepse të thuash patriote, do të thuash fjallën Miranda. Miranda, këllë. E the me zëtë lartë, përse? Sepse ajo, me zërin e saj, me punën e saj, këndon gjdo krahin e gjdo muzikë shqiptare. Të falenderoj edhe ju falenderoj të gjithve. Respekt pa fund për barë shqiptare. Bravo, bravo na thot Vangjeli, është e vërtet një zë brillant dhe i mrekullueshëm që këndon çdo krahin. Dhe çdo mrekulli e këngës shqiptare, unë do thosha të se të gjitha trebat e Shqipërisë kanë mrekullitë e tyre dhe kanë bukuritë në të gjitha. Apo jo, Miranda? Patjetër, patjetër. Je dakord me mua që të gjitha trebat janë të mrekullueshme dhe e gjitha muzika është e bukur kudo që flitet dhe këndohet shqip. Në qoftë se do t'i jepet ajo ndjesia e brendshme, interpretimi i bukur, çdo çdo krahin ka të bukurën në vet. Të shikojmë tjetër se çfarë na ka ardhur, sepse njerëzit shkruajnë përsëri në Messenger. Falenderoj. Një mesazh tjetër më ka ardhur. Shugurime e Ema, të përshëndes, a mund të na sjelli një këngë nga Suareka, nuk e di, Miranda? Suareka nuk ka në i këngë të vetën të veçan, po? Janë këngëtarët e tyre, po, po Miranda? Nuk ka në i këngë që është tamam për Suarekën. Përmblidhet ajo që këndova që parë, të tretë për zreni mori shkodër dhe ka është, nuk ka në ikon vetëm, ka kënga legro që këndojnë këntarët e tyre. Po, atere, okay. Përshëndesim, zotrine i themi që me këngët që sa po vumë në live, ju kemi përshëndetur i ndëruar, e përshëndesim Suarekën, ju përshëndesim të gjithve, ju falemderit të gjithve që shkruani, dhe në këtë emision të bukur të shqiptarve. Po, në këto momente kemi një këngë, kemi një zonjë nga Vlora. Ah, Vlora. Atëre,
Vlorës do t'i këndoj këtë, një këngë të Aurela Gaçës që unë e dua shumë. Atëherë. Mu tha në sytë, mu tha në, oh gjalinë në sodjallë. Mu tha në sytë, mu tha në, oh gjalinë në sodjallë. Ndoshta vjen këtë beharë, oh djalinë në sot jale. Ndoshta vjen këtë beharë, oh djalinë në sot jale. Se jam plakes më gjeni gjallë, oh djalinë në sot jale. Se jam plakes më gjeni gjallë, oh djalinë në sot jale. E tjere, tjere, kjo është një ndër perlat e Vlorës. Wow, përshëndetje Vlora! Përshëndetje dhe dhëndrin tim. Gerardo, përshëndetje, kam dhëndrin nga Vlora. Përshëndetje Vlora. Përshëndetje Vito, zonjën Vito e kemi nga Vlora. Të faleminderit. Është kënaqësi, David Kabash i thotë gëzuar, gëzuar, nderuar dhe mirë se erdhe. Një këngë nga qyteti i kulturës dhe djepi kulturës, që është Gjakova. E traditës, po faleminderit, a mund na ndodh dhe një këngë tjetër se kemi shumë gjakovar këtu tash. Gjakos pa tjetër. More kam pas një aran o të vjetër, se vedali shok si gjinë tjetër, me shalkio në dorë. Zemërën ma dishte plak, e hajde, zemërën ma dishte plak. Ani më i sharki, oh me dy mëllet të tela, s'ka kusht të bjerë, ty si herat e jera, mjeshtri oh ty të kapde. Se pa ty kam bet, e hajde, me dorë s'ka kush me të prek. O kandili, kandili garipi, qka ke ti që s'po bandri, o, qka ke ti që s'po bandri, o, shumë se fane, do t'a bëjmë në sonte, sa ta s'barde lumi adri, e hajde, o, shumë se fane, do t'a bëjmë në sonte, sa t'la zbardhe lumi adrit. E tjera, tjera. Faleminderit Miranda, je prekullushme. Daklan, përshëndetje Iba. Përshëndetje Daklan. Përshëndetje Akim Zeka, miku imi Gjakovës. Përshëndetje Akim. Të përshëndeta me një këngë të prekullushme. Faleminderit të zonja psikologe Ema Bruci dhe këngëtares Miranda. Faleminderit Daklan. Përshëndetje Gjakova, përshëndetje miqë të mi në Gjakov. Ju përshëndes nga zëmra. Ishte kënaqësi Miranda që në orët e para të mëngjesit sot më kanë ardhur telefonata nga e gjithë Kosova. Dhe vërtet nga një herë them me veten time, më duket vetja si kur jam kosovare, si kur jam gatane, e nuk jam nga Shqipria. Aq shumë kam miq në Kosovë edhe nga gjithë qytetet e Kosovës, por nuk dua të ndaj edhe mesazhet e bukura që më kanë ardhur edhe nga shqiptarët e Maqedonisë. Përshëndetje, edhe sot nuk do të haroj pa përshëndetur Shkupin. I përshëndes të gjithë miqtë e mi në Shkup, nuk janë të pakët, ata që më kanë shkruar që në orët e para, edhe më kanë falendëruar për këtë emision të bukur, por edhe më kanë uruar për pavarësinë e Kosovës.
Respekt, respekt për gjithë. Po, a mund ta përshëndesim Shkupin Miranda? Shkupianët, një këngë për Shkupianët, sa ato janë kështu. A ne mba në botës, rrët e qak i shkova, vajzën më të bukur, në Shkupe takova. A ne mba në botës, rrët e qak i shkova, vajzën më të bukur, në Shkupe Petakova, Shkupiane, Shkupiane, vajza më e bukur, me bukurin tënde, jetën ma bënd luntur. Shkupiane, Shkupiane, vajza më e bukur, me bukurin tënde, jetën ma bënd luntur. Wow, Miranda, e fantastike! Përshëndetje Shkupi! Kam shumë miq në Shkup. Përshëndetje Sefetin, përshëndetje! Përshëndetje nderuar, shkruaj në live, merr kurajo, mos shkruaj në Messenger. Ndoshta vjen ndonjë pyetje që thotë, po kjo nga i di gjitha këto, po kam kaq vite që i kam ra Kosovës, i kam ra Maqedonis, cepem cep me dasma. Nuk kam lënë karrocë, ato i thon perkulic pa hyp. Karrocë traktori. Edhe karrocë traktori na kanë hyp një herë, mbaj mend me Mahmut Feratin, edhe me Violeta Kukën kemi qenë dasëm. Edhe këndonim majt karrocës neve. Faleminderit Elton, shkruaj nga cili qytet je të marrësh një përshëndetje me një kënd live. Është një shans i papar ndonjëherë. Rautof në televizione. E në dritare kaq të vogla, si që është kjo, e psikologës e shqiptarve, që të ketë kaq shumë njerëz në live, edhe të vinë një muzikë e kërkuar nga gjithë krahinat e Shqipërisë. Që psikologja di të godasi në momentin e duhur dhe në kohën e duhur. Faleminderit Miranda, ke për një punë të papa, në këte emision të thosha është të janë zakonçme të gjushmëria. Një orë 50 minuta live me muzikë, me këngë. Ne, Ema, herë tjetër, pasa kohësh, po ta bëjmë tani shpejt, do bëjmë i bajat. Po pasa kohësh, që të nashtohet e qika audienca, ne do bëjmë 3 orë program. 3 orë, nuk do ndalojmë fare, do ta bëjmë harem. Faleminderit, Miranda, jem bekullushme. Miranda, kam një mesazh nga zotrit, i kemi pak problematik zotrit, nuk na shkruaj në live, por në Messenger-in tim. Po pse janë kaq sekret këto? Na tregoni çik. Janë pak sekret. Unë falenderoj zotrin dhe më shkruan përshëndetje urime, falenderoj nga zemra. Por nuk na ka shkruar qytetin Elton, shkruaj qytetin nga Elton. Jo, ne nuk do ta lejojmë këtë. O të bëhem publik ose nuk do t'i përshëndesim fare. Publik, e duam publik. E duam publike, çdo gjë e duam publike. Po. Edhe dashurinë e bëjmë publike, edhe këngët i bëjmë publike. Na shkruani, Daklani na shkruan. Wow, sa shumë bagazh këngëtarja. Kjo zonja Miranda, respekt e pafund, e vërtet Daklani. Këngëtarja ka një bagazh të jashtëzakonshëm. Është një nga këngëtarët e mrekullueshme që ditë këndoj live, është një zë i mrekullueshëm. Kur them këngëtare mrekullueshme, do të them muzika live. Një njeri që ditë këndoj live, është ajo këngëtarja mrekullueshme. Aty duket edhe zëri mrekullueshëm i një këngëtari, i cili edhe pa, do thosha, pa një orkestër, pa një vegën muzikore. Bravo, na thot Vangjeli, faleminderit Vangjel, është vërtet, shkruajmi në publik ju lutëm, çfarë këngë dëshironi që t'ju përgjigjemi. Në këto momente kemi një mesazh tjetër nga një zonjë nga Amerika, dua ta ndaj atë me të gjithë dëgjuesit e mi në këto momente. Zonja më shkruan, respekte psikologë nderuar, respekte moderatore e Mabruci. Është kënaqësi që u njoha krejt rastësisht në rrjetet sociale me juve. Jeni një zonjë e madhe, një emër i madh i Shqiptarisë. Të përshëndes mike nderuar dhe unë do të thosha se jam një zonjë nga Kosova. Au, të falenderoj, falenderoj dhe përshëndetje Kosova. Ajo na shkruan se jam një vajzë nga Prizreni. Përshëndetje Prizreni! E nderuar, unë do t'i thosha se
kemi kënduar këngë nga Prizreni, kishim Avniun që na kërkoj një këngë të Prizrenit. Me gjitha të Miranda, në rastin se ke dhe një këngë tjetër nga Prizreni, unë do t'ja përshëndesnim zonjën edhe gjithë dëgjuesit që kemi nga Prizreni. Po, Prizreni vetëm atë që këndova, unë tret Prizreni dhe o Prizren, Prizreni jom. Pastaj ajo, në Prizren këndosh do loj këngë. Kështu që ajo ta shkruaj, cila i pëlqen, se këngë specifike të Prizreni i këndova. Po, cila mund ta shkruaj një këngë, ajo që i pëlqen pikërisht nga Prizreni, do ishte e kënaqësi që t'ja plotësonim dëshirën. Një tjetër telefonat kemi, po. Alo, mirë mbrëma. Mirë mbrëma, zonja Ema Bruti. Mirë mbrëma, zonja Vasilika. Qiti? Efkaristo. Efkaristo, Vasilika, është kënaqësi që të t'kem në emision. Vasilika na shkruan nga Athina, për shëndetit. Kam munguar shumë, edhe më vjen shumë ashtu se kam pas të punë, edhe nuk kam qenë shumë në aty, në formë. Po s'ka problem, Vasilika. Kam munguar, kam marrë mungesë. Vasilika, sot jemi në një ditë të madhe, në ditën e pavarësisë. Dhe unë të përshëndes zonjën nderuar që bëre telefonat. Gjithashtu edhe unë, gjithashtu edhe unë ju përshëndes të gjithëve. Po, sot... Që të darë këto që ndodhe dhe këto që janë. Po, e dashur. Sot në emision kam thirrur Miranda Kullani, një këngëtare shumë dimensionale. Zëri saj ka shkuar në çdo krahin live të Shqiptarisë. Ju mund të më thoni sot nga jeni dhe unë do t'ju sjell një këngë të bukur, një përshëndetje të bukur nga Miranda Kullani. Nga e keni origjinë? Në Shqipëri apo në Shqipëri? Jo, në Shqipëri e dashur, nga e keni? Në Shqipëri nga Lushnja, nga Lushnja. Wow, Lushnja! Përshëndetje, Lushnja! Përshëndetje nderuar dhe përshëndetje gjithë shqiptarëve. Tani nga Lushnja unë duhet mendohem ç'a këngë. Kemi fjerin Lushnjën. Mize që? Vaçezele, të zonja. O, ku ka si ti, o Shqipëria ime, moj fisnikja për mbigur. Da. Bravo! Me këngë e lishërime, dhe erdim lote për flamur. Pastaj, pastaj fjeri ka të vish fustanin me toka, dhe moj fjera keja. Bravo, Miranda! Vasilika, të përshëndetëm live, dhe të uroj shëndet, edhe në barësi. Rosh, faleminderit, gjithashtu edhe unë, ju uroj të mirë. Faleminderit e nderuar, faleminderit. Faleminderit, Vasilika, ishte kënaqësi që folëm me një zonjë, zonjë Vasilika nga Greqia, përshëndesim gjithë shqiptarët në Greqi, ata që janë afi. I përshëndes edhe përshëndetëm të nderuar me një këngë shumë të bukur. Ish fustani me toka është një nga këngët e mia të preferuara. Vish fustanin me toka, hajde dhe moj pjera keja, kushta bleu e kushta dha, hajde moj e pjera keja. Këngë bukur është. Falem derit. Zonja Flora në shkruan, a ka mundësi një këngë e motrave, hoxha? Nuk e di. Gjatë vjeta moj Shqipëra. Po qa këngë, qa, se kanë shumë, po, ta një këngëtarët, po këndoj dhe këngë të njëra tjetrave, e kupton? Jeta moj Shqipëri, tu një tjeta, si? Jeta moj Shqipëri. Është këngëre kjo? Është këngëre. Është këngëre. Është, nuk e di. Zonja Vito thot të lumë të goja të këndovë zëmbra këngëtare Dibrës. Mund të shkruani? Falendiri. Po, mundohuni të shkruani këngë të një krahine caktuar edhe zonja do t'ju respektoj. Zonja Zamira Cira, Miranda është një artiste madhe dhe një mike shumë e mirë për të gjithë ne. Jemi krenar. Falenderit, Zamira. Zoti, një tjetër mesazh, Arben Rizani. Mirë mbrëma, Gjan, respekte për të gjithë. Mirë mbrëma, Arben, dhe mirë se erdhe në emisionin e shqiptarve. Mirë mbrëma të gjithëve. Do t'ju thosha të gjithë shqiptarve. Sot, në këtë moment, plot,
2 orë live. Mbushëm 2 orë plot live. Me këtë zë të mrekullueshëm të Mirandës. Me këto këngë kaq të bukura nga gjithë krainat e Shqipërisë, njëra më e bukur se tjetra. Dhe numri i dëgjuesve vazhdon të jetë shumë i madh në live-in tim. I falenderoj shqiptarët që zgjodhën emisionin Zëri i Shqiptarëve, një tjetër telefonat, ta presim. Alo? Mirëmbrëma, zonja Ema. Mirëmbrëma i nderuar. Dhe mirë se erdhe. Nga qyteti Peqini. Oh, përshëndetje Peqini, përshëndetje. Një moderatore për kryve, një psikologe gjithë shqiptarët. Si që drejtonu emisionin dritare për shqiptarët. Faleminderit. Ju falenderoj. Ju si moderatore për kryme. Në përmjet të radios tuaj, përshëndes të gjithë bashkombës e të mi, ku të që janë, në të botë, në rastin e festës të pavarësisë, të Dardanisë, gëzuar të gjithë shqiptarëve, të urojnë nga qyteti Peqini, nga nëna Shqipërisë. Vargjel. Përshëndes ju në veçantë dhe të këngëtarës së mrekullueshme që keni ftuar sonte. Zonja Smeranda ishte një këngëtare më të vërtetë, me zërin e saj briljant, me këngët të bukur të gjithë trejove shqiptare që këndoi sonte. E falenderoj pa mas. Faleminderit. Faleminderit. Dhe ju si moderatore e përkryer, jeni një moderatore të gjithë shqiptarisë. Faleminderit zonja Ema. Faleminderit Vargjel. Ju përshëndes nga qyteti Peqinit. O ju uroj një mbrëmje të këndshme, të gëzuar për gjithë shqiptarët. Me këtë ditë shënuar festën e Dardanisë. Respekte. Gjithë shqiptarisë, edhe Shqipërisë, Kosovës, Iliridës, Malit, Zi, Çamrisë, Gjukinës, Breshevës, Medvedjes, Bojanos, ku të ku ka shqiptarë, te në Nishë. Ju falenderoj me këtë mbrëmje të mrekullueshme sonte. Ju uroj një natë mirë. Vargjel. Faleminderit, faleminderit. Vargjel, të falenderoj nga zemra. Je një miku im i jashtëzakonshëm. Faleminderit, Vargjel. Unë Vargjelit i kam thënë gjithmonë. Ai nuk është dëgjues i emisioneve të mia, por stafi im. Është ai i cili në çdo emision me fjalët e mrekullueshme të tia, me mesazhet e tia, është ai që më mbështet në gjitha emisionet e mia. Vargjel Kodra, të falenderoj nga zemra për këtë mesazh kaq të bukur dhe për atë që ti sjell në çdo emision timin. Faleminderit të nderuar. Unë kam një mesazh tjetër në këto momente nga ti lexojmë të gjithë mesazhet që na kanë ardhur. Arben Rizani thotë një këngë për pavarësinë e Kosovës, pasi të gjithë kemi fëmijë në shqiptar, zoti bekoft Shqipërinë. Një këngë për pavarësinë e Kosovës, e dashur. Këngë për pavarësinë e Kosovës janë bërë shumë, po janë këto të fundit. Ju do këndoni një këngë, jo nga këto të fundit që na... Po nuk, për para s'ka për pavarësinë e Kosovës. Po. Ka këngë patriotike, po jo që di kushtohen pavarësisë. Po, një këngë patriotike atëra. A vritet pa fajësia, çfarë faji ka drenica, që trëmbën nga fëmia, kur treta zem galica, drenica lin beshtrima, ju i lini fëmit jetima, është një kom që do në liri, dhe Kosova është Shqipëri. Qeli digje to ka vare, po ku je adem je shëri, na vran nane, na vran motër, na përsona do gjën votrën, mos ma pek t'i shkja drenicën, se kam gjalla zem galicën, mos ma prek trolin shqiptar, se në jetun jam i par, mos ma prek t'i shkja drenicën, se kam gjalla zem galicën, mos ma prek trolin shqiptar, se për jetun jam i par. Bravo Miranda, bravo Miranda, ju përshëndetëm të nderuar Arben Rizani me këtë këngë të mrekullueshme, me këtë zë brillant të Mirandës. Faleminderit.
është fantastike, një këngë patriotike me fjalë të mëdha. Zonja Flora na shkruan një këngë për Ibrahim Rugovën. Tani për Ibrahim Rugovën është njëra, po unë nuk jam bajmon tekstin. Shko Ibrahimi në Amerikë, me kërku e Republikë, me kërku e Republikë, oh hej. Republikë demokraci, për shqiptarve më dhon liri, të shqiptarve më dhon liri, oh hej. Nuk jam bajmë më të mirë tekstin kësaj këngë. Bravo, ka, bravo, ka shumë Miranda, që... Miranda je papar, Miranda. Faleminderit. Fantastike, i përshëndetëm të gjithë ata dëgjues që të madhin Ibrahim Rugova, që nuk është vetëm i Kosovës, do thosha, Ibrahim Rugova është i bardh shqiptarisë, nuk mund ta them që është i Kosovës. Është ai që do mbetet në historinë e bardh shqiptarëve. Është njeri i madh i asaj që me zgjuarsinë e tij, me mençurinë e tij arriti të bënte atë që e kishi mëndruar shqiptarët prej shumë e shumë vitesh. I përshëndesim të gjithë ata me këtë këngë të bukur të Ibrahim Rugovës. I falenderoj të gjithë që të shkrojtën, Zoti Avni na shkruan, kam një lutje për këngëtare, të lutë na shkruan, po, Zoti Avni, në ditën e sotme jemi në fest për Kosovën, edhe për mbar shqiptarin me muzikë popullore, e zonja e nderuar, nuk është këngëtare e kohës xhaxhit e veri na kërkon një këngë. Jo, nuk jam, jam më re. Është e kemi të re zonjën. Një zë i bukur na shkruan zonja Vasilika, një zë i bukur thot i kësaj këngëtare Miranda Kullanit dhe të falenderon, i lumt goja dhe i jetë të gjatë. Falenderon zënja Vasilika, bravo na thot Vangjeli, Raimonda thot bravo, Duar Trokitje, Flamuj, të lumt Miranda, po i takon bravo, një bravo e madhe kësaj zonje të madhe, të gjithë shkruajnë, të gjithë të falenderon Miranda. Ema, do ta përshëndes mondën me këngën po të përbëj pas perëndim. Bravo. Përshëndetje Raimonda. Ka kaq kohë që na shkruan, gjithmonë është aktive me gojën e saj të ëmbël, e nuk rim dot pa e përshëndetur. Monda, të dua. Po, faleminderit Miranda. Po të përbëj pas perëndime. Ti që më jesi molla në gjerë, ta ka njoftë të moj bukurin e. Qysa e t'ka rrit në nëndje, ta ka njoftë të moj bukurin e. Kyrset ka rrit në nëndje, dola në pengjere, syrin kur ta pash, piva një gotë raki, o mi goce, mashala të thash, dola në pengjere, syrin kur ta pash, piva një gotë raki, o mi goce, mashala të thash, ti gjithmon vjen, tu ju rite, bukuria vjen i tu i të shtu, ah, me në donë se, oh, kemi me vdeke, dhe u i zi ka me na mlu, ah, në ndonë se,
Kemë vdekë, oh dhe u i zi, kam e në hamlu, dola në pëngjere, syrin kur të fash, piva një gotë raki, mi goce, mashala të thash, dola në pëngjere, syrin kur të pash, piva një gotë raki, o muj monda, mashala të thash. Bravo, bravo Miranda, fantastike, je mrekullueshme Miranda. Falenderit. Zonja Raimonda, të falenderon nga zemra. Zonja Vasilita na shkruan, thot i takon një falenderim shumë i madh zonjës Ema Bruci për këtë emision kaq të bukur. Faleminderit Vasilika, Ema është shqiptar dhe është e juaja. Dhe gjithmonë do të ketë emisione të bukura për shqiptarët. Emisione që sjellin vlera, si puna e Miranda Kullanit në emisionin e sotëm. Falenderoj e dashur. Zoti Ganet Troshapa, a ka mundësi një këngë patriotike për luftëtarin Arben Riza, që ka marrë pjesë në luftën e Kosovës e të Maqedonisë, të përshëndes? Jo, nuk e di. Nuk e kam dëgjuar. Nuk e ka dëgjuar, por zonja Flora na shkruan respekti e papartë të lumt Miranda, një zë i mrekullueshëm. Zoti Daklan, opa, bravo të lumt zonja Miranda, opa Daklan, një muzikë mrekullueshme shqiptare. Miranda ky nuk e dim çfarë shkruan, po kam qarë zëmër, i e mrekullueshme, të falenderoj dhe respekte pa fund. Zonja Raimonda, të falenderit të gjithve, duar trokitje të bukra dhe falenderime për gjithë. Me qënë se zotria jemi drejt fundit e emisionit, kemi plot 2 ore 11 minuta, unë desha ta përshëndej zotri, pavarësi se ai nuk ja di më një këngë nga atë që kërkoj, por Miranda gjeje një këngë për këtë patriot kaq të madh, zotin Arben Rizani, i cili ka marrë pjesë në luftën e Kosovës edhe të Maqedonisë dhe të Preshevës, pra në tre luftra. Unë përshëndes dhe... Pse je në Tosk, pse je në Gek, jem një liso me dy dek, pse je në Tosk, pse je në Gek, jem një liso me dy dek, nuk ka feja s'ka parti, që për çank është shqiptari, nuk ka feja s'ka parti, që për çank është shqiptari, me trimëri, mençuri, dal nga dal do të bëhem një, me trimëri dhe mençuri, dal nga dal do të bëhem një, nuk ka feja s'ka parti, që për çank është shqiptari, nuk ka feja s'ka parti, që për çank është shqiptari. Bravo Miranda, je fantastike, je mrekullueshme, të përshëndetim. Besoj se kjo këngë është shumë e bukur. Zotin Genti, dhe i themi falemderit, dhe ishte një nga përshëndetjet më të bukra të Mirandës sot në këtë emision të bukur, live, për 2 ore e 15 minuta, do thosha. Ju falenderoj të gjithve që morët pjesë, që ishit pjesë e emisionit, numri në të them të drejtë në shumë i mathin dë gjuesve, por gëzuar festën, a thot Vangjeli, zoti Luigi na shkruan, edhe për ty prezantuese, një minuta lexoj. Po, një telefonat nga Raimonda, po, ta bëjmë pjesë Raimonda. Po, Raimonda. Mirëmbrëma e dashur, mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta, kam gjithë kohën që ju ndjek. Jo më kohët e lashpër në fund. Dua të përshëndes Mirandën. Nuk më tha që do të nënte sonte, por me gjitha të ju më dilni gjithmonë për para, si do që tjetë puna. Dhe kur e të gjoha Mirandën, me thanë të drejtën, më ka befashu me zërin, nuk e diskutoj se e kam dëgjuar, po që tjetë një këngëtare
që për çdo treg ajo që është gati, unë them do gjukën të artë të tjilë. Dhe nuk e them as për reklam dhe as për t'i bërë që e fi Mirandas. Është të reklamare që mua më ka dënë me gojë hapër. Bravo. Unë nuk e di, me të gjithme ne kam, nuk kam dë gjukën të tali që ka dërë në zdo dhe programit të këndoj shumë si që këndoj Miranda live, sa ty dëgjohet këngëtari, se sa i mirë është si këngëtar, që ka vesh muzike që nuk stonon, dhe tjetërën që është ka që i përgatitur si Miranda. Edhe pa vegël muzikore, të thosha. Edhe pa vegël muzikore. Bravo. Miranda, të përshëndes, je dashuri, je njeri i mrekullueshëm, je një këngëtare me të gjitha vlerat, tamam të një artiste, të përshëndes, dhe të vazhdosh zemër kështu siç je. Ju uroj faleminderit mama. Dhe gjithmonë suksese. Je mrekullueshëm. Faleminderit. Ju përshëndes. Faleminderit. Qafoj. Raimonda, të falenderoj e dashur që ishe pjesë e emisionit, që erdhe me telefonatën tënde në fund të këtij emisioni të bukur. Të falenderoj nga zemër. Unë prandaj vlaj më fund, ju përqafoj dhe suksese. Suksese Miranda, suksese Emma. Faleminderit, faleminderit. Faleminderit. Miranda, jemi në fund të këti emisioni të bukur, unë edhe zonjës Luljeta Zemunaj, i the mirë se erdhe, përshëndetje dhe respekt që ishe në këtë emision të bukur. Miranda, jemi në fund të emisionit, çfar do të thoshe shqiptarve në këto momente? Unë do t'i përshëndes të gjithë edhe një herë gëzuar, kudo që janë, kudo në çdo skajt botës, do t'i uroj shëndet të rrëth parë, pastaj të tjerat kalohen me gjërat vogla. Ju dua pa fund, pa fund, sepse unë gjithmonë kam qenë vlerësuar nga publiku, kështu që unë por ulem para tyre. Faleminderit. Dhe gjëja më shtrenjtë është të kenë shëndetin kudo që janë. Faleminderit e dashur që pranove ftesën, që ishte sot në një ditë të madhe. Faleminderit dhe nga ti Ema. Dhe faleminderit që je pranë njerëzve kur ju duhesh, dhe me këshillat e tua si psikologe jep maksimumi për problemet që kanë njerëzit. Mendoj se je e duhura për ato persona që kanë nevoj. Shumicën e rasteve disa nuk e kuptojnë që është psikologja, mendoj se është psikiatria, por jo. Psikologja është psikologe, të shëron shpirtin, të shëron ndjenjat, të jep një informacion, merr informacion nga psikologja. Prandaj, Ema është personi duhur që 3 orë po trish me të duket sikur rrin 5 minuta. Kështu që unë të përgëzoj Ema, dhe ty të uroj shëndet, dhe suksese pa fund. Faleminderit e dashur Miranda, të falenderoj nga zemra, që ishe pjesë e këti emisioni ka që të bukur. Faleminderit, zemër. Ju përshëndet të gjithë, respekt pa fund të gjithë, për ulem para gjithë. Faleminderit, e dashur. Unë do t'ju thosha të gjithë të gjuhëzve në këto momente. Mos u largoni nga kjo dritare bukur e shqiptarve, do t'kemi muzikë live në këto momente, të pafundme me zërin e mrekullueshëm të Mirandës. Dëgjim të këndshëm të gjithë juve që jeni në këto momente në emisionin tim live dhe të gjithë shqiptarve në mbar botën. Është pikërisht zëri i mrekullueshëm i Miranda Akullanit, i cili do të vijë sot me këngën e bukur me zërin e saj. Dëgjim të këndshëm. Yeah.
Nga ky zë i mrekullueshëm i kësaj këngëtare të madhe. Oh,
Wow, bravo Miranda, fantastike, një mrekulli e vërtet, bravo. Noi, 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 e de gând. Nu-s ta mare, te cunoști, e de noi, noi.